Dalja jashtë funksionit të serverave të e-Albania si pasojë një sulmi kibernetik të ardhur nga jashtë, krijoi jo pak probleme tek qytetarët, pasi gjithçka për të siguruar shërbimet e nevojshme kalon nga kjo platformë. Edhe mjekët që lëshojnë recetat mjekësore me rimbursim duhet ta jepnin këtë shërbim nëpërmjet e-Albania. Zyrtarisht, u njoftua se janë rikthyer në funksion disa nga faqet online, por 77-vjeçari Ibrahim Çerri sërish endet me recetën për ilaçet e zemrës. Pasi thot se sistemi mbetet jo funksional. Në temperatura të larta, i moshuari sorollatet i pasqaruar sa në qendrën shëndetësore sa në farmaci, me recetë në dorë. Vim këtu si mbarim punë, ja marra i recetën, edhe s'dija mund i marra i lachet. Për shkak sistemit për sigurisht, dumë t'i zgjidhen vetë, për si zgjidhen dot. Me gjithë dhe shpesojmë që më së regulohet problemi. Qëfar ju thanë kur u interesuat? Do të regulohet të ma vonë, hajtë. Unë marrë nga jërë në 2 muaj ishë marrë për të marrë ilaqet, përse jam me unë asë në zemë. Ishte blokuar për ne jërë asot që ta volasë drusha alla në shlëruar. Edhe këto zonja që presin të marrin pensionin, ende po vuajnë pasujat e blokimit të sistemit i Albania. Ju kërjoj shqetësim? Shumë fare. Pensionin. Po presim, ku të vemi? Problem. Po këtu ja du të veshtë, nuk marim do të letrën për të bëjmë një grafi, një diçka, për të tëra. Po që do bëjmë? E më thuaj, që do bëjmë? Të shtynë edhe e keqja. Po, shumë shqetësim. Po, shqetësim i madhë, sepse kemi veprime për të bërë në atje, nuk e bëjmë do. Edhe mosha ime, për shembull pensione, gjera të tëra këto. Unë nuk ditë veproj. Po që probleme që krijoj? Konkretisht? Po, unë tani vinatën erdha nga Greqia. Po dëgjova se kisha problemet me postën atje, në laj, te posta tek... Para një jave më vdikë burri, kur ika në Greqi, se kam 8 mujë në Greqi, edhe u pëjzulluan, nuk merje do të lekët, se ishte eto në laj. Êshtë e vërtet, kishte si jo, u ndërprej në tërë ato 1000 ca... U deshën muaj të tërë që qytetarët shpesh pas sukses të përpiqeshin të mësoheshin për t'i përdorur shërbimet online, ndërsa tani ju duhet të rikthehen në rrugë në kërkim të zyrave të mbyllura.